Rreth 150 familje që banojnë në afërsi të kishës së Shënthanasit në qytetin Elbasanit përkohësh vuajnë nga mossistemimi i kanalizimit të urave të zeza. Banorët i ndenjuar shprehen se mungojnë tërësisht kanalizimet të urave të zeza, çka ka krijuar një problem të madh për ta. Për pasojë si rezultati mungesës së kanalizimeve, banorët shprehen se janë të detyruar që të hapin gropa septike në shtëpitë e tyre. Me ardhin e sinës së verës ky problem merr përmasa dhe më të mëdha, pasi me rritjen e temperaturave kjo lagje kundërmon erë të rëndë. Kjo lagje si shprehen dhe vet banorët e saj, e ndodhur në pjesën veriore të qytetit, rrezikon për hapjen në një epidemie, pasi urat e zeza kalojnë para shtëpive të tyre. Ikte proj godoleshit këtu, u detyrum vet bëm kanalin e shtrum vet me çmendë me shu. Edhe vjen ujti i gjithë, derdhen banjat që janë e lartë, e grumullohen gjitha këtu. Kur bie shi u madh dalin ujrat e zeza në rrugë. Jemi ankur pa asnjë se vedorën. Asnjë, dibojmë sa dibojmë, dibojmë, ja, kaq vit që kemi ardhur ne këtu. Në sezonin e verës nuk hapim dot dritaret sepse është shumë merë keqe, nuk mundemi dot, nuk rrihet. Nuk kemi kanalizime dhe ujë pishëm nuk kemi, nuk na vjen këtu lart. Ai më anku, ne nuk vjen njëri fare. Sigur të mos mjaftonte, ky problem banorët e kësaj lagje janë përballur dhe me mungesën e ujë pishëm. Gjatë gjithë ditës ata furnizohen vetëm 30 minuta në ditë me ujë, duke patur të pamundur plotësimin e nevojave të tyre me ujë të pishëm. Edhe pse ata shprehen se janë ankuar, zëri i tyre ka rënë në vesh të shurdhët.